Që ka qenë shumë e pranishme viteve të fundit, ka qenë pikrish për bolë a Kosovës në arbitraj. E përmende një rast, për ka pasur edhe rastet e tjera. Si mund të mbrohen kontratat e këqija të themi nga shteti? Pikrish kjo që thoni jo, në këtë projekt leqë është mendu që të futit edhe një dispozit me që ka mbet në kompetencë kryeministrit qeverisë Republikës Kosovës që me një akt veçant mund të kërkoj dhe t'i obligoj institucionet që me rasin në shkrimit kontratat duhet së paku të mirët një opinion apo rekomandim nga avokatura shtetit me qëllim që must kemi ndonjë devijim juridik sa i përket përgjegjësisë në raport me marrëveshjet cilat mund të lidhen. Dhe kjo ka zgjuar zakonisht interesin të madh edhe te grupet punuese mbase edhe Shqipëria, Kroacia, Slovenia kanë një fakt të tillë, me që edhe ne kemi menduar që shumë e nevojshme ta kemi një rast të tillë për shkak se ju përmendët çështën e arbitrazhit. Kosova tani ka 5 raste aktive në arbitrazh, me që të gjitha jemi duke i trajtuar me kujdes shtum. Për shkak se dimi raste të cilat pak a shumë mund kanë peshë jo vetëm në buxhetin, por në opinionin dhe në arenën ndërkombëtare, me që këtu jemi shumë të kujdesshëm. Për të gjitha rastet kemi bërë përgjigje padijë dhe për të gjitha rastet, të gjitha anët procedurale kemi kryer, mirë po tash mbesim shumë shpejt që të iniciojmë procedurat e një zgjedhje për të zgjedhur një firmë ligjore e cila do ta përfaqësojë Republikën e Kosovës në institucionin arbitrazh. Ka pasur disa raste që Kosova i ka humbë rastet në arbitrazh. Asnjëherë Kosova nuk ka humbur rast. Ka humbur rastet në deballët. Qeveria e Republikës Kosovës, kudo që shteti, duhet ta bëjmë një ndarje këtu, për faktin sepse e ka humbur me Telekomin. Në këtë rast paditësi drejt për drejt ka paditur Telekomin. Me që ne dimi ndërmarrje publike me menaxhon shteti, mirë po paditë si drejt për drejt e ka paditë Telekomi dhe asnjëherë Qeveria e Republikës Kosovës, Ministria e Drejtësisë apo Avokatura e Shtetit nuk ka qenë e përfshirme. Dhe këto asnjë rast nuk e ka humbur Qeveria e Republikës Kosovës.